Në Tiranë ka nisur të zbatohet projekti për kursi të dedikuara për autobusët. Segmenti i parë do të jetë rreth rrotullimit Zogut të Zi, 21 dhjetori, Vasil Shanto, kryqëzimi Bryllit dhe rruga e Kavajës, kryqëzimi 21 dhjetorit. Po e fillojmë kënjësia 7, pra gjithë segmenti nga Zogut të Zi në drejtim të 21 dhe të Vasil Shantos. La e që ndodhe që gjithë qytetarët jenë të informuar, është ne do të kemi kursi të biçkletave të monopatinave, praktikisht ne kemi parë se si e gjetëm Tiranën me 1% qytetarëve që përdorin biçkletat edhe monopatinat. Sot jemi në një situatë ku po e përdorin 10%. Kjo do të thotë që sa më shumë të inkurajojmë këto itinerare dhe sa më shumë të inkurajojmë këto kursi, aq më shumë heqim ngarkesë. Pra për gjithë njerëzit që thonë kursitë e biçkletave i shqetësojnë, duhet mendojnë po sikur këta me biçkletat dhe monopatinat ishin gjithashtu me makina. Do kishte më shumë trafik. Kreu i bashkisë u ndal edhe tek zgjidhja e problemit të vendit të njohur si nyja Kastriotëve. Ai tha se aty do të ndërhyet duke krijuar një rreth rrotullim si nyje lidhëse e rëndësishme për qytetarët e Kodërkamzës. Një nga ndërhyrjet kryesore që nuk është ke le të themi unaza e tretë ose nuk është le të themi të akset kryesore rruga Kavajës rruga Durrësit, ka të bëjë me nyjen e Kastriotëve. Kështu që për gjithë qytetarët, jo vetëm të Tiranës, por edhe të Kamzës, që kanë një bezdi të jashtëzakonshme, nyjen mbas urës praktikerit aty ku është rruga për Kodërkamës, është rruga për Bathor, është rruga për të kthyer prapë tek Bregu Lumit, është rruga e Paskuqanit, pra janë 4-5 rrugë. Aty do të punojmë një rreth rrotullim të madh, do të jetë një shpëtim për gjithë ata qytetarë që vinë, shkojnë e vinë nga Tirana për të punësuar. Projekti kursive të dedikuara parashikon dhe vendosjen e stacionëve në internet, pajisjen e tyre me tabela informuese, numrin e itinerarit e të tjerë.